Takimi me kryeministrin Edi Rama i ka dhënë zgjidhje një biznesmeni për problemin që kishte me hipotekën e Gjirokastrës prej vitesh. Duke e cilësuar absurde së rrollatin e qytetarëve nga zyrat e shtetit, kryeministri ka kërkuar zgjidhjen e menjëhershme. Problemi që ndron se na duhet një leje për zhvillim për ndërtim, edhe kemi mbështetur hipoteka në pjesën e hartave digjitale. Po në nuk kanë ardhur harta digjitale dhe na ka vonuar marrja e hipotekës. Ta gati të bëjnë këtë investimin, e kanë detyrën, tani hipoteka thot s'ka ardhur harta digjitale. Kanë ardhur harta digjitale nga Tirana thot. Një absurditet, normal leje ndërtimi tani thot hipoteka s'ka hartë. Duhet ta zgjidhni këtë punë. Urgjent. Atëherë, po sot mbaj numrin tim telefonit në 30 maj, do më çosh mesazh. U bë apo s'u bë? Shumë. Asnjë fjalë tjetër. Në Gjirokastër u mbajt panajiri i punës, ku janë afishuar 420 vende të lira pune në kategori dhe fusha të ndryshme. Kush do të bëhet pjesë në forcat e armatosura për ato që kanë marrë shkollën e mesme dhe do të bëhen pjesë e forcave të armatosura nën moshën 26 vjeç. Ka kërkesa? Ka kërkesa, ka shumë interes.